Ai din ești ka ka tre. Da fina zeshire dhe zyrtare shtashmë burri saj Kreshnik Gjergji, po del se kanë një afërsi familjare para pakesh. Po po, mire net. Burre grun letër, por që raporti tyne datën qysh para disa brezash, e qysh që ndrojnë rrethana që pyu kalzojon. A e mani men që të foto, këshën e mirë, dafina që tu i referohet Kreshnikut si kushere. Dikush mundet me thonë se kjo është thjesht një përshkrim sa për sy e faqe. Po veç u shtu, po del mos me kanë. Une ka marrë vesh prej burimeve shumë të afërta në familjen e ngushtë dafina Zeqirit, se lidhja me Kreshnikun e më pas martesa ka qene këndërshtume edhe as pak e mirë pritun prej një pjesë të madhe të familjes së këngëtares. Motra dafinës, Tringa, pastaj Tezet, Dojt, kur kush prej tyne su kanë pjesë marrës në dasmën e dafinës. E jo nashta që kjo si ka thirë, por që arsyja që ndrën shumë e thellë, e është kogja të rëndice. Une ko marrë vesh se rrugët fare fisnore të dafinës e Kreshniku takohën në një krytëzim që këto dy personaje i bën me pas lidhje familjare. Pra, çështja është kështu. Gjyshja e nënës së Dafina Zeqirit nga Dajt dhe gjyshi i babait të Kreshnikut janë motër e vlla. Qysh më kanë tregu vet familjarët e Dafinës, në këtë rast i bjen që Dafina dhe Kreshniku janë gjenerata e tretë e fëmijëve të një vllaje e të një motre. Shkurt, pi bjen që janë stërnipër. Edhe pse është aludu në për jetës sociale prishja e raporteve në mes motrave, me thonë të drejtën nuk e kam besu deri sa ndëgjova verzionin e këti burimi shumë të sigurt pran artistës. E që që kanë dohtë tutje, këto burimet të mija pran familje Zeqirim kanë tregu se motra e dafinë Stringa, kjo pra që nuk mori pjesë ndasëm, ka pas raporte shumë të mira me Kreshnikun. Raportet janë acaruar kur ajo e ka marrë vesh që motra e saj dafina ka raporte më shumë se sa shoqërore me Kreshnikun. Që po e sillim edhe njëherë në rikujtes fotën, këta janë qujt kushere mes vete. E deri ku ka shkallu situata, vrejet se Tringa nuk e ndjek më në Instagram as Kreshnikun e as motrën e saj dafinën. Po nuk dalet me kaq, që shka marrë veshun shkaku i kësaj afërsie familjare mes të dy të kurorzuarve, edhe nëna Dafina Zeqirit ka qenë në fillim kundër që kjo martesë të ndodhte, por që gjatë rrugës ka ndryshuar mendim. Dafina e Kreshniku ishin kurorzuar nga i pari i Prishtinës për parim Rama në një ceremoni të thjeshtë. Dasma pastaj që mbajt para ca ditësh natyrisht ishte glamuroze, pasi që e dim se Dafina Zeqiri është artiste jashtëzakonshme dhe prapa vetës ka një bagazh të hatashëm muzikor. Gjatë që asaj i ka mundësu me pas një jetë të mirë ka aspekti financiar. Po për kushere qysh pe a bojmë? Qysh po e lojmë këtë farpune? Unë veç du me sharu për para se dikush me dalje me thonë se po shpifi me arsye të caktume, se krejt informatat janë prej vijës së parë familjare të Dafinës. As nuk jo mundu drejt mi u kalzu me këshyrë se qka qyshtek. Krejt informatat në kanë ardhë pas një raportimi të parë që kanë ba ku kanë kalzu që përveç familjarve në dasëm s'kanë marrë pjesë as ish bashkëpuntorët e këngëtarës. Nejse i shala ju zgjatë, qika që pata. Majlë, nale.